për mua është një heshtje e cila na çon drejt këtyre tezave ndoshta të gabuara dhe hapjes së dyerve për të gjithë. Por nëse ne duam realisht të ndërtojmë një debat të shëndetshëm, gjuhësisht, nga ana shkencore, në çfarë do lloj gjëje, po themi që mediat gjithmonë i kanë pasur dyer të hapura për ata shkencëtar, për akademikët dhe për gjithçka. Heshtja nuk vjen vetëm sot pas peticionit. Nëse do marrim tre shqetësimet kryesore të vitit 2024, që ka qenë Butrinti, ka vetëm pak kohë që UNESCO ka reaguar me një letër, me një raport. Është akoma një çështje, edhe me ligjin që ka kaluar së fundmi. Gazetarët kanë kërkuar intervista, jo vetëm unë, kolegët të mi kanë kërkuar intervista nga akademikët, nga Akademia e Shkencave, dhe sot më shumë se një javë më pas, ne kemi thjesht një heshtje dhe nuk kemi dalë. Kjo nuk është çështja mos të dhoni një intervistë, është çështja të mos pasurit një qendrim. Një qendrim vetë Akademia e Shkencave, do të ishte. Nëse flasim se ne flasim për gjuhën sot si një nga pikat e peticionit, mua më shqetëson Butrinti dhe është një gjë nacionale. Më shqetëson po ashtu histopolifonia që ka shkuar në UNESCO me një polifonia, e gabuam këtu. Polifonia që ka dalë aktualisht ne nuk e kemi dosje në UNESCO-s, po ama një nga autorët, muzikolog, neve mund na i shpjegoj me baza shkencore, nëse polifonia ka rrjedh nga Greqia apo jo, nga element të caktuar të kulturës, pse është shkruar ashtu, dhe pse ka shkuar kjo dosje në UNESCO e shkruar ashtu. Ky është një shqetësim që është po aq identitar sa gjua Shqipe. Dhe neve nuk kemi ende sot një përgjigje nga ata që e kanë shkruar apo hartuar dosjen e polifonisë për të shkuar në UNESCO. Po ashtu mund themi që albanologjia që shkrihet, të gjitha ato profesorët dhe pedagogët intelektual, studiues, që kanë nuk e di sa botime, në 2018-ën nxirren nga akademia më vete, se ashtu do politika dhe pastaj si ashtu do politika ti marri prap dhe ti qoj tek Akademia e Shkencave. Ky është prap një problem që prek ata na prek ne prek gjuhën shqipe dhe ka pasur heshtje në të treja debatet kryesore të cilat janë zhvilluar në 2024 dhe nëse nuk e bën Akademia e Shkencave, atëherë unë nuk besoj se është e duhur të drejtojmë dorën apo gishtin drejt medias për t'i thënë që ju jeni me faj, media ja me bindur, çdo kolegi imi, ka pasur interes t'i trajtoj këto çështje përfshirë dhe gjuhën shqipe, thjesht kemi pasur heshtje një lloj si kurse kanë bërë me peticionin, që pasi e kanë hedhur në rrjetet sociale, pastaj nuk ka dalë ta mbroj, nuk ka dalë